Për dy ditë më radhë, teatri i Migjeni në Shkodër hap dyert për të veçlit me premierën e radhës e cila titullohet Festa e Pyllit. Drejtoria e teatrit Migjeni, Rita Gjeka, ftoi të gjithë fëmijët e qytetit që të vinë për shijuar këtë premierë. Nga ana tjetër, regjizorja e shfaqjes Drandi Gjaj u shpreh se në një kohë të shkurtër do të vijnë në skenë edhe dy premierat e tjera. Të shtunën kemi premierën e Kukullave, Festa në Pyll. Të shtunën në orën 11 ftojmë të gjithë fëmijët që do të marrë me e pa. Mendoj që ka me kanë një gjë e jashtëzakonshme, sepse siç e dini edhe ju, ne kujdesin më të madh e kena për bebat tonë. Mirëardhësi të shtunën edhe dile në orën 11. Kemi premierën e teatrit Kukullave që titullohet Festa në Pyll. Paralelisht po punojmë me Big Brother VIP Shkodra që mas disa ditësh prap një festë tjetër në teatrin Migjeni do të jepet premiera e Big Brother Shkodrës. Po prap, mas disa ditësh do të kthehemi në antikitet, do të fillojnë Hekuba. Kështu që thash, jemi kthyer në industri të prodhimit artistik. Por du të them që ditën e premierës së kukullave dhe ditët në vazhdim gjithmonë kur ka shfaqje kukullash, nuk ka gjë më të bukur se mi pa fëmijë si vin turma turma, edhe si vrapojnë drejt dyrve teatrit Migjeni me shkëlqimin sytë e tyne me një kënaqësi të jashtëzakonshme për me ndjek shfaqjen e kukullave. Teatri i kukullave është një mundësi për fëmijët e vegjël të qytetit të Shkodrës që të argëtohen në fundjavë përmes aktorëve profesionistë që do të marrin pjesë në shfaqjen Festa e Pyllit. Teatri i kukullave në Shkodër në rikthimin e tij vitit të fundit ka patur një sukses të jashtëzakonshëm, duke bërë që çdo premierë të shfaqet për disa javë me radhë.